për një natë të këndshme. Po, Vali, falimderit shumë që është kove dirit ekspozita, pra pikrish për mos e do të flasim në studio me autorin e kësaj ekspozite, Erol Murati, për shëndetje. Për shëndetje. U mundu me papa ka shumë përmje të ekspozitës, edhe është një ekspozit që disa djetë ka zonë dhe në Krye Qytet, fillimisht apo po sharagi me të qytetarëve apo mundesh me me kon ato ndoshta kur po afrohen, po e shohen apo janë të interesuar me ditë se çka është saktë, sepse prej pamjeve po duken shumë interesante. Po. Po fillimisht ato ka qenë ideja, domethënë jo sikur edhe e kemi titulluar titullin në Mosik. Ka qenë mm -hmm. ideja që mos tikin të rinjtë të Kosovës edhe tek puna e qytetarëve po ende pa e vendosur mirë mm -hmm. ato me disa djema të që mu është me punëtor teknik për me, mm -hmm. me vendos, ka qenë me njëherë agjimi shtetarëve. Me njëherë, adin, pyqin qka është, qa e të <laughs> po, qka është kë, pëso hypë kë kanalët, adin, varët është uh -huh. prej gjdo komin di shtetarë që sheshe një qytetarë, apo dikush tjede, pa mbasisht se dikush, dikush që po, nuk mjeren me artë, edhe për atë punë, edhe e, kritika e tyne, edhe, si me thonë, komentit e ty me të lojnë dyqysh për shtypjet mirë, përshkak se edhe nëse nuk ja qëllën, ty të lënë një farë për shtypjet mirë, edhe thu nuk ja qëllën, po dyqysh e thanë që të komentit interesant. Po. Edhe atu ka post loj, loj, komente, jo, kjo ka këpët diqka për luft, mm -hmm. apo, ose diqka se e ka të amon e, konstruksionin e ka, edhe mm -hmm. po me në ka të amon si një anije kozmike që shpo shifet edhe vetë. Po, a, a e ka qëllu dikush? peman atë të rritë? Paj, diso po, disa po, në masë, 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 masë që është vendosë, po edhe tani, kur e kam vendosë edhe plakatën atu, mm -hmm. te kë sheshe të nga të punimit, shkrimin e profesorit Zeni Balazhi që kemi shkruajtur, atu me nërësi kanë lezu, pak ikjen, jenë, me nërë kanë mm -hmm. ditë se ajo vrullë shumë të kalëzën që po ikë një qytetar prej Kosovës, faktik ishpë i Prishtinës në vendin, kry qytet, edhe e të regonë shumë. Për atë arsye e kam realizuar njërën reale, paka shumë, e, së kjo quët, e skulptur multimediale, mm -hmm. që ka aplikime shumë të, edhe për atë arsye e kam bo paka ma shumë reale për me kuptu edhe njerëzit, po normal edhe si të vendosit titulli, normal që oh. është e kjartë. Po flasim për një ekspozit që paka shumë e ka një tem që është shumë aktuale, edhe gjdo vetë shkën tu ubo, se cilën herë më aktuale, i kja e të rinjëve nga vendi. Prej nga kjo ide, e ke pas prej fillimit ka ndollë përshka këtë ndonjë rasti, apo ku sakt ka qenë frimzimi edhe piknisja e kësaj ekspozite? Pa edhe prej, normal, e si ide ka orë pak edhe prej të e po dhe vetë, mm -hmm. të e po edhe normal, shoshrinë të e po të familjes gjërë, Të e po që po ikin shumë njerëzit, peshojnë shumë një tavët me të mirë, mm -hmm. jashtë, edhe aja normal që më kam brengë edhe me një moment me nuhë, thash mëre, dojna me mjetë nga dhe pa, oh. pa rini, dojna me mjetë nga dhe pa njerëz, pa shuk, pa shoqëri, a po mm -hmm. kupten? Edhe për një moment më ka shku një mendje diqka që po ikin qaqë vërëllë shumë, edhe qaqë shumë për një moment më ka shku një mend, thash të bëj një loj diqka, që shkon shumë shpejt diqka, a po mm -hmm. që o ka ikë shumë shpejt edhe më ka rastis të amon ideja, si shposhlivet edhe në ekran, është si një loj anje kozmike, diçka, me tëm, me flok, një si një loj rakete, që po njësë shumë shpet, mm -hmm. edhe ajo ka qenë ma shumë. A, që shupret, një teme t'il, një tem që